Vetëm pak muaj ka zgjatur jeta e palmave të shtrenjta të blera nga taksat e dursakve. Shumë prej tyre sot dergjen të thara në mes të syve të kalimtarve dursak përgjatë shëtitores bregdetare Taulantia. Të mbjella me shumë buj nga ana e bashkisë së Durrësit gjatë vjeshtës së vitit të kaluar, sot këto palma janë dëshmia më e qartë e keq menaxhimit të taksave të qytetarve. Klima mesdhetare e Durrësit duket se nuk ka qenë as pak e përshtatshme për të tilla palma tipike të klimës subsahariane. Por, pavarësisht një eksperimenti të dështuar, i cili për fat të keq është i përsëritur në Durrës, trendi për të mbjell palma vijon të ndiqet me besnikëri, pavarësisht faktit se përqindja e zënjes së tyre është e ulët. Sot, këto palma të thara nuk arrin dot të bëjnë hije për qytetarët e Durrësit, madje ato nuk arrin as të zbukurojnë qytetin. Por përkundrazi, janë tashmë një dëshmi e gjallë e një dështimi të gjithanshëm. Nuk ka emër tjetër veç dështimit edhe kjo pamje e degraduar e shëtitores, ku barkat dhe pedalot e vjetra janë ngulur në leshterik. Fal këtyre pamjeve, ajo që duhej të ishte pjesa më e bukur e Durrësit, është sot një gërmadh e zbukuruar me palma të thara.